Kosova është vendi i parë në trevat mbar shqiptare që ka arrit me regjistru toksinën botulinike. HMC, Hermes Aesthetic Medicine Congress, është kongresi i parë i mjekësisë estetike në Kosovë, i organizuar nga Hermes Pharma Group. Hermes Pharma Group është distributori i pajisje mjekësore edhe produkteve farmaceutike, që ka reprezentacion shumë brende të njohura botërisht. Përmes tyre kanë organizuar një hap i parë për vendin tonë, ku ka sjellur mjek nga gjithë bota për të ardhur dhe me prezantu produktet, me prezantu teknikat, me prezantu profesionalizmin botëror në vendin tonë. Kjo është diçka që i ka mungu vendit tonë, edhe na po presim që ky është hapi i parë në të ardhmen shumë prej shoqatave mjekësore të bashkohen këtij hapi, që ta organizojmë një diçka edhe më të madhe. Edhe kjo të bëhet vit pas viti si pjesë e një edukimi për gjeneratat e ardhshme, edhe besoj që kjo është një standard i cili bota ka e neve na ka mungu, kështu që besojmë që ta arrijmë së shpejti. Kongresi HMC 2026 është vërtet një nisëm për të duartrokitur, jo vetëm për shtetin e Kosovës, por edhe për shtetin shqiptar. Unë uroj, sikurse e thash dhe pak më herët, që ky kongres të bëhet një traditë dhe ta ketë jetën sa më të gjatë, në mënyrë që të shërbejë si platforma ku trajnohen, edukohen në vazhdim të gjithë profesionistët e mjekësisë estetike. E përsa i përket kongresit, risit janë të shumta. Unë do të përmendja ato më kryesore në fakt që është për të duartrokitur fort. Kosova është vendi i parë në trevat mbar shqiptare që ka arrit me regjistru toksinën botulinike. Është për të duartrokitur vërtet, uroj që së shpejti të ndodhi dhe në Shqipëri dhe t'i largohemi informalitetit. Përsa i përket risive të tjera, pastaj unë do të thoja që është një kongres i cili ka sjell emrat dhe firmat më të njohur në fushën e mjekësisë estetike dhe rigenerative, marka të cilat na bëjnë krenar ne si profesionist, por mbi të gjitha na japin sigurinë për t'ia dorëzuar lëkurës me profesionalizëm dhe duke pasur në drejtësuri të shëndetin e lëkurës.